Gjo, po dalim namaz i verës edhe i dimnit. Në kushtë, po dhëmë të mos. Shemë verës është ma dhe, dimnit a mafto. Në morat desë, për... Në sabah është këto. Si namaz nuk ka dalim. Përveç të nga mire se nësën mrena namazëve që ka janë, edhe kjo mundet me konë si sebe pa jo, thotin nga mire se men salla për dejni dhe khala gjenne. Ai cili i falë dy namazet ftofta, hinë gjennet. Cilin të nga të dy namazet ftofta? Që i ka përmen për nga mire se në hadithe? Ha, ku që di? Sabaj edhe jatsia. Sabaj edhe jatsia. Ha, një libre ka. Prej shtëpis bëtu se nun. Po. Sabaj. Më sfort ishtë ashtë, ti aset. Sabaj edhe jatsia. Men salla bërdejni dhe khala gjenne. Kush i falë dy namaze, ftofta, hinë gjennet. Sabaj edhe... Kush e dha i panve që është pijuën? Mili, sabaj edhe i këndia. Sabaj edhe i këndia, për nga mirë asem i ka përmen hadithe, se kush i falë këto namaze, me gjemot e ka gjennetin. Pse se... Në është njëmë, jo, dhe namazë. Se sabaj dhe jatsia, ju e kini përzia të kablat. Sabaj dhe jatsia janë tranda për monafikin, thot nga mirat sen. Pse se në sabaj dhe jatsia s'ka pas drit, edhe akon tranda për monafikin, edhe pse s'ka pas drit, akon dhe ato monafikët kanë mendu. Thot, apë nuk na shef kërkush, s'ka drit, s'ka... Po, prap kanë shku dhe kanë janë falë ato me gjemotë. Pa, në sabat dhe njëtësi, pëse s'ka pas dritë, ama janë konë të onda, thot, pëse me shku është ashtë në gjami, sabat ku sëmë shef, ama kanë shku e se thot, dimion dhe shta, afrëmi kam në mpa dhe kam e thonë, a filon e pas në gjami ke. Ha, kanë dash dhe më thonë monafika, ama kanë shku e dhe më thonë e kanë falë. Në më thonë namazin me gjemot. E kjo është për monafikin, namazit ma të onda, për monafikin në sabaj dhe jatsia. Kuze sabaj dhe i këndia e namazit ftofta, se në sabaj, njëri ju pa dyshim se ush ujti ftoft, në më thëmë dimrit. Edhe njëri ju e ka zorë më ushun saba, se është një ti del për kësa dë njohes, flen, do në thonë je i vdek, gjysëm vdekje je. Edhe njëri ju e ka fështirë të më ushun saba, se cili për ne që kena qatë problem. E njëri ju i cili flen edhe pastaj, e ban, e kurdi saatin, telefonin, edhe qohet për në sabah, në më thonë e ka dhonë kontribut, nuk është shku se drejka, i e në punë, thire zonë, haqë që po shkojnë në punë. Po e për e falit, në më thonë, i e në qërshi, thire zonë i 5 minuta, a më sabah, duesh me e prish gjumin, duesh me e largue, në më thonë, dyshekin, njargonin, duesh me shku me marë abdes, a është dimër ftoft, sen, duesh me shku në gjami, andaj, dhe më thonë, ka shumë punë për me shku me falë namazin sabah. Po edhe i këndia unë shashton. Edhe i këndia unë shashton. Te ne nuk e kena qatë problem. Ama te venet arabe që është në zet e kanë problem. Se zakonisht ata flenë me zdrejkës dhe i këndis. Edhe që është një për sunneteve, sot te ne shërlit, shkupja nuk e përdorin atë. Kurse katonarë që jetojnë apër katune e përdorin. Qka është ajo? Me fletë me zdrejkës dhe i këndis. Pse? Pse du të me fletë? Me zdrejkës dhe këndis. A kush e? Zetër. Qetër. Kush? Qetër. Kush e di? Një libër. Këtë libër. Një libër. Njëri tru, dhe më thonë, mas është një që të me pushue. Sa kone është njërë s'pinë kafe, po së rrëtë. Sunet e për e rrëtë e sëra më hodë. Pse, pse? Shkenë sa e shkenë ka më dhe shkenë. Po. Shkenë sa se Europë, dhe më thonë, një profesorit e unë fakultetë, doktoraturët e Gjermani. Ka njëri dhe mund tru është një pjesë cilë e ka qenë, po ka me pushu duhet, mes më thonë drejkas. Edhe dhe më thonë ka këtë tushë e sot që dhe më thonë, si pas sunitin dhe më thonë që kena na, du të me fletin. Ato zako është gjenë spin kafe, edhe japin dhe më thonë fuqi edhe e majnë ala dhe më thonë levizat të më një basë. Po ta shkjo kjo me shkenc, o me fej? Me ajde me fej, tamo me shkenc, Allah është problem. Me fej, ajde ka është një sebep e nga mirë ka cek në hadith, e ka përmen në hadith. Me rani pushim në raditës. Pushimi po, për nga me ka fletë, së nëtë për nga me ka, ama e ka kalkulat i litë. Kjo une thashtë që së nëtë, po është se be, pëse për nga me ka cikë se be, pëse du të në fletë, pëse du të në fletë me zdrejkës dhe këndisë. A shkërë një raportë të vjetë. Ajde, shejtantë,
Kilu, thot pejgamberi, kilu, kajlule, e keni ngu fjalën kajlule. Kajlule është domethënë ajo pushimi mes drekës dhe ikindit. E thot pejgamberi, kilu fejnë shejatine la je kilu. Bëni kajlule sepse shejtan në çat moment nuk flen. Janë apo treg, janë apo njerëzi. E çatër më shumë diçka vlojnë shejtan te njerëzi mes drekës dhe i ikindit. E për këtë shkak njeriu duhet me pushuar domethënë çatëre, domethënë me ju hik. Në më thonë... Shkoj menja mu. A, shkoj... Gjist libre. Gjist libre. Gjist libre. E kjo është... O do normalisht di, së në bona se vetë, të me vidu ki libre. A, në Allah është problem. Shkoj se vetë, të me cu një vlonë. Po, e kisë e dhe shku... Se vabë ti ka... Po, ku ta lezuje, shkoj në dhe tia, të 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 E kjo... A dhe mu se lezuje. Njëriju kur flenë, mes drekës dhe i kindis, dhe më thonë, atërë dhe më thonë, është një presioneteve që dhe më fitë. A ma pytja ku kebe se arrohet është. Që vinja namazi... E, qashtu, po, dit namazët. E tash, në vaktin e i kindis, njëri ju kur flenë, zakonisht në rapte edhe, është në zeti madhë, atje, në zeti madhë është, vala, ma e madhe në zeti të është mes drekës dhe i kindis. Ata në rapë pushojnë, pushojnë, edhe e kanë fështirë më uqu për në kindis. Edhe e kanë vështirë mu qu për një këndi me e falë namazin me gjemot. E për këtë shkak, dhe më thonë, thotë për nga minë kush i falë, dy namazet softa e falë e ka gjenetit. Edhe, pyetja e tretë, namazin e sabahit edhe t'i këndis, jenë disa punë për nga minë i ka cekë në për hadithe. Rohën me lojë. A, bravo. Rohën me lojë. Ja, s'ka li, bravo. Namazin e sabahit, nga rohën me lojë. Namazin e sabahit dhe ikindis ndrohen me laçet, ndrohen me laçet. E shkojnë te Allahu xhelleshanu ato që kanë kon pini ikindit deri në sabah. Edhe Allahu xhelleshanu kur shkon me laçet, sa ti kanë si kombona tishe sa. Sa i bi dyqonet, thotë dashka me ndruket sa ti nëse. E kur vin me laçet e sabahit edhe me laçet që janë kom gjatë akshomit, Allahu xhelleshanu i pyet, si lave rrobat e mi, ato kanë më thënë i lash duke fal namaz. Ato që kanë shkuar kur kam i pyet Allah, si i ki gjet, e thot unë i kam gjet, domethën duke fal namaz, edhe në ikindi domethën kur shkojnë thot i kam lënë domethën duke fal namazën. Por këtë çka domethën sabahit dhe ikindia e ka atë vlefën e tij. Po edhe për ikindin domethën thot pejgamberi ai cili nuk e fal namazin e ikindis, ai cili nuk e fal namazin e ikindis, Allahu xhelleshanu ja hub bereqetin e asaj dite. Nuk ka bereqet. Edhe e tash domethën këto janë ato dy namaze, e njeriu domethën njeriu dimr apo vera, dim, pa dyshim se çdo mund ti çka jep. Domethën për me arrit atë sevapin, ato mundet Allahu t'i shkruan. Allahu t'i shkruan domethën, çash dimrit njeriu kur merr abdest, mujt ftoft. Domethën se skojnë nxet mujt ftoft, del namaz, bon atë shi, në shi. Atëherë do të thonë këto mundimin janë ekstra i asoj sevapit. Ekstra aj asoj sevapit. Se tashë në po e bën një krasim. Thotë nga mirë asem, kush i falë dy reqate në Kuba, në gjamin e Kubës, Medine, që është gjamia ma e parë që u ka ndërtu në tokë, mas shabës. Gjamia e parë që u ka ndërtu në tokë është gjamia e Kubës. E thot për nga mirësëm, ai cili merë abdes të shpia, shkon i falë dy reqate në gjamin e Kubës, e ka se vapin sukur se me bo një umre. E a thu val, e ka se vapin njësoj sukur se ai cili tash umre, e kini po në përreklama Facebook, ai cili do me shku në umre, e ka biletën 800 euro. Shkon për i këtu në Stambon, Stambol atje dhe ditë njën edhe fejtë. E tash, a ka se vapin sukrësa i cili shkon dhe i falë dire qatë atje, dhe njësoj sukrësa i cili e, në më thonë, shkon, e ban një jetë, i donë 10 ditë për Allah, i shpenzon 800 euro, i shpenzon mundin, kohën, vetën e vetë, në dilë, duke bo të avafin, duke bo sajnë, duke i shkurtu flokë, duke vesh i romin, e ka se vapin e atina që ka njësoj sukrësa që e ban, që i falë vetëm dire qatë, e ka se vapin, ama mundimë ti që ka i ban atë e ekstra, mundimë ti atë 800 euro që ka i kjithon ti qkruun për që i kjithon për Allah,
atë punën ti çka e ke dhënë dhe atë shkuën për Allah. Ti namazet çka e ke fon në Mekë, në Medinë, në namaz Medinë çka e fon, e ke sevap me sa 100.000 namaz, sa 1.000 namaze. Ti atë namazin çka e ke fon në Mekë, e ke sevap me sa 100.000 namaze. E ketë këto shkruan domethënë. A si sevapë, domethënë ajo 00 domethënë del aty se umbra. Edhe namazi 00 domethënë dimë rëftoft njësoj, ama atë mundimë ti sot verës, apo njëri i qivi është malë, s'ka, shkon të reka, më kalzon mua ti ka të një plak 85 vjetë, oho, është tonë e namazin e sabaj, shkon marë abdes të bunarë mujtë fëtoft. Që ne sot e kina fështirë me shku me marë në abdes mujtë nëzet, a plaku sot unë i përvleshin, në thonë, panturët, shkoj të bunarë, se s'kan qeshme, shkoj të bunarë, edhe 85 vjetë i ka plaku shkon. E pa dishim se këto mundimë ti, duke shkuë edhe ujtën e ftoft, çka e bën, pa dishim se Allahu xhelashan e din se sa sevapet domethënë janë.